وبا اوبر ام كايض او باشا زود المكاضية وسنايب لكس ده ستيرس نبرشن كم بالوس بس مغا دو تلفزيون ديام دو شم تفورم تلفزيون اخري اخري ترامي اخري ويرم كل لا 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 Aje haja veç dokës, veç dokëna vlo. Veç dokëna. Me qirë ndë një gocë. Pasha zudin s'kene rangë, kej disponime për më drejë që t'alë. Krej disponime. Oh! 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 Në kom suqit sa, në kom. Banon. Ukryjem sowa. To chamy w sym, on to pokażę. Karen ma też jakie farpule z żalt, ja siwsza. Fuck this, bro. O bomat. Bravo, Vedri Lambre. Oh, ti o sizat. O, veç kanje, veç kërësit ke kry. O, veç kërësit ke kry të jau dizi. Gjë, gjë. Bravo, vla, veç digël dhej. Ti o sizat. Hajde, ma. O, ja. Karuci donate 5 euro për shikën e tezës vre se trenuhet mas të jam ajo vesh mbuth e merë qysh më revlo e merë mbuth se spe kuptoj që thot fundit a mbuth ka qef respekt lo mani më revlo mani më revlo se po pushat po pushat shef shef që të e shun Çevlo, çip, me çip. Ja më dal. A më shpak. Ja na hi dy sekret, prit. Haj, kishën, kishën. Deploying flashbang. Ne tet vet sajt. Light. Kam ujt me zon. Oh, the one way. Hold on, Panya. Oh, yeah. Decoy, yeah, mate. Take the mask. Oh, great. Default. Pastero, pastero. Ja kaçem, ja kaçem. Kanis na pas, si. Me kaçen lek. Fol, fol. Ves, ves pa, ves pa se na vjen ajo fert, si. Ne sa zarni 300. Na pas lein. Pre ta më stër, si, pre si, si. Mete. Du du. Parç. Ah!
يا وكريو كريس مايمو تاكو مبرد كويه بوس نالا كويه كويه مبرد بوس سوت كويه Posni Allah, posni, sudi kujavar. Okraj dva trokiti, ajde! Ajde! Macalma! Hang on, gjenet bin. Hopo. Mas të trollom që dyten, bre. Aha. Aha, s'ka trollom. S'ka më mes? S'ka mes, më po vjo. Aja, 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 Skandala dhe dhe mëron me dhe gjuse, me krej që akom rëm. Ja ja, mu më shëllën sy pasha një alla. Aja i ki, aja. Tra bomba, që që apoj ka ver njeri. U, li dhe ja qima rëm. Gjuj! E jo, djeka, patru! Kështu hin me monitor, me krej të arku. Ku zemra ke kam qëna verë. Brut, qëta s'ka ndigla më stihina një ka një në për kohën a shurta bra, dhe lujna bashk. Motrë ta qifësa të lumit! Ta qifë familën e të lumit a verë. Gjotës, këtë të këllet e ta pëjshë, gjotës. Që prej lo. Familjen ta shifësha të lume ta E molotovi vindume ta Ta shifësha të shirë Tika triple, tika triple Në një këtë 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 ta E me i ta met E me i ta met Ma kujtë e këmë për jama këmë për të më Da këtë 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 Jama shkët për të më Na vyn kërën djem Na vyn kërën rujo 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 Pra pa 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 Hoan flatrë Kusht jetër, mos t'jav një ndjem se une jem këtu luni shlirë, se une nuk jav ruj shpinën, jav shqit gjë. Shart, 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 shart. Vaj, Niko. Bravo, bë. Aja, Penko. Aja, aja, i qëfar ta mingë. Tami, tami. O, bre, o, bre, o, bre, një bese tre ura vesh për së luni koqave. Mo më sëm qëtë një dhe dhe Ta mingu Ta mingu Qysh më rekë shta Hajde të epesh të kalë që të më forë be brët Andër një Ka i zhenë O lëll, ato e një kavër Ikse për qëmë bomba, arru i së kamar Leve si atë zëllë U, dhe që këtë molotov për shumë Ej, të kakot Të kakot Se pjatë smoko e ngon Ngoj, ngoj ti brut, këtëse Këtë pjallë smukë në sajtë Smukë, smukë e flakë për i Se për smukë Ate qëtë Bravo be qëtë, bravo be ta o karin Lejt, lejt Ka mujt me dhe, or shtë one way Ram panje, aje, dikoj, jemi O kri Tovi palas Ferti Be clear, be clear, be clear Be, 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 all three be Bëj na i fmi ave Je na i fmi, po tre fmi pi bëj pi as si të qëll Pellu atë farë pune ket ave Këqë në interesën e vlo me ma zhjet një gru Interesën e vlo me ma zhjet në i femën, në i teze, në i holla, në i sensi dhe një të ri, holla të ju vejën sa unë, tash para me në vave. Ja, ja, brud, ja, me 30 jetë. Hola, Enko!
كريو كريو لا فرتك ما صار لايف يا ماما.